Ma bëni një foto, ama. What? Ah, hajt të lutem, të lutem. Po pak më poshtë, pak më poshtë, se është edhe dielli e të dukem edhe pak më i gjatë, ë? Po, mos i bis kaq shumë burr këtu më rri edhe jo shumë majta, se shumë djathtë. Jo shumë majta, se shumë djathtë s'ke të Rri unë, ti më në mes domethënë. Ha, Poshtë, poshtë, të thash një herë, më poshtë, më poshtë që dukem i gjatë. Ma, po të thash një herë më burr çik më poshtë. 10 hours later. Bo, asnjë s'u pëlqen. O gotë, seriozisht e ke ti, kemi që çfarë duke të bërë ty foto, nuk kemi parë asnjë gjë këtu. Hajde ikim në shtëpi tani se s'kemi as internet. Po ha, gotë ti që bërë të mëndë se shkarkojmë Super Simin, marrim edhe 3 GB falas nga aplikacioni. Ti ha gjithë gigabajtet e Super Simit për 10 sekonda. Ua, fiks. E di ç'keni ju? Vazhdoni me foto, kënaquni, ika unë. Hello, darkness, my old friend.